Prej disa muaj shkostet e kredive në bankat e nivelit të dytë janë rritur në mënyrë drastike dhe askush nuk flet, edhe pse një numër i madh qytetarësh janë penalizuar në mënyrë drastike, pasi kostet e tyre në mënyrë të njëanshme janë rritur nga 70 deri 100 euro në muaj. Penalizimet më të mëdha shkojnë për qytetarët që kanë një kredi për shtëpi e ku kosti mujor rrotullohet nga 200 deri në 300 euro. Thuajse në të gjitha bankat e nivelit të dytë, për të gjithë qytetarët që kanë kredi në monedhën europiane, sasia e pagesës është rritur me 100 euro në muaj, çfarë është një barë shumë e madhe dhe e papërballueshme. Ndërkaq po vijnë sërish lajme të këqija nga fronti monedhës europiane, pasi Euribori është rritur me 3%, e analistët europian bëjnë të ditur se do të rritet sërish. Herën e fundit që Euribori 6 mujor ishte mbi 3%, në fund të dhjetorit 2008, bota ishte në mes të krizës financiare globale. Banka Qendrore Evropiane, në përpjekje për të nxitur ekonominë, uli dy herë normën e interesit në 2 muajt e mëparshëm nga 3.25 në 2%. Dje Banka Qendrore Evropiane rriti normën e interesit për të katërtën herë që nga korriku i kaluar në 2.5%. Të gjithë qytetarët që kanë kredi në euro kanë patur një rritje nga 50 deri në 100 euro në muaj të kostit, por këto ditë u kanë bërritur SMS nga bankat ku i bëhet e ditur rritje e interesit deri në dy shifra. Për shembull, nëse kosti mujor ka qenë pak kohë më parë 215 euro, tani është 260, kush e ka pasur 250, ka shkuar 320 e kështu me radhë. Pas rritjes së djeshme të normës së interesit, ekspertët presin që Banka Qendrore Evropiane të rrisë edhe dy herë deri në maj normën e interesit, në total prej 0.75%. Kjo do të thotë se norma baze e interesit e BCE pritet të arrijë në 3.25%. Kjo shifër ishte në këtë nivel për herë të fundit më 15 tetor 2008. Në atë periudhë, Euribori 6 mujor ishte rekord prej 5.4%. Analistët në Europë theksojnë se rritja do të vijojë edhe në muajt në vijim, çka pritet që të rrisë edhe më tej kostet për qytetarët shqiptar, që cilën një bombë të vërtet sociale, pasi njerëzit nuk kanë mundësi të paguajnë këto shifra të fryra. E në këtë situatë, qeveria as nuk e ka vënë ujë në zjarr duke i çuar të gjitha paratë për tunelin e Llogaras, i cili u shërben oligarkëve, i vetëdijshëm se mund të ketë luftë për të ndalur financimin. Rama e ka realizuar me akord tunelin, duke çuar atje të gjitha kompanitë e ndërtimit, por së shpejti ka shumë gjasa që të nisë një valë e madhe protestash nga njerëzit që do të humbin shtëpinë si pasojë mos pagesës së kosteve në banka, nëse nuk e paguan dot për 3 muaj, atëherë do të hyjnë në lojë për mbarimi. E pikërisht në këtë pikë do të nisë një bombë sociale, që siç duket do të zgjojë shqiptarët për të protestuar pa i thirrur partitë. E nga dëshpërimi, ka shumë gjasa që protestat të marrin para i gjithçka, e këtu të fitojnë politikanët për të fshehur e pastruar paratë e tyre, siç ndodhi në tragjedinë e vitit 1997. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.